Vazhdojmë edicionin me një temë e cila i ka sjell Kosovës përfitime milionshe në sektorin e energjisë. Bordi ekzekutiv i korporatës sfidave të mijëvjeçarit i udhëhequr nga sekretari amerikan i shtetit Antony Blinken dhe një ekip i gjerë i institucioneve tregtare amerikane ditën e fundit të qershorit aprovuan në projektin kompakt prej 200 milion dollarësh për të realizuar 3 projekte të energjisë në Kosovë. Ndjekim një përmbledhje të këtij projekti të realizuar nga gazetari Visar Krasniqi. Tri janë projektet energjetike që do të realizohen në Kosovë të financuar përmes programit kompakt të korporatës së sfidave të mijëvjeçarit, të miratuar së fundi në Washington. Projekti i parë ka të bëjë me blerjen dhe instalimin e baterive me kapacitet 170 MW, që ofrojnë 320 MW-orë si rezerva të energjisë. Rezerva do të përdoret për stabilizimin e frekuencës së lehaqme të energjisë si pasojë disbalancit të furnizimit dhe konsumit. Bateritë mund të përdoren për ruajtjen e energjisë në orët e hershme të mëngjesit, kur shpenzimi është i ulët me qëllim të përdorimit të saj, kur është nevoja për konsum të lartë. Bateritë, sipas projektit, mund të lidhen shumë let me burime solare, ato të erës dhe burime të ngjashme, që do të përshpejtoj kalimin e Kosovës në burime të ripërtrishme dhe të qëndrueshme të energjisë. Projekti i dytë përfshin dy aktivitete të financuara nga MCC. I pari ka të bëjë me zhvillimin e fuqisë punëtore energjetike për të ardhmen, që synon të krijojë një program të studimit që do të zhvillojë aftësitë e individëve që do të punojnë në sektor të energjisë. Aktiviteti i dytë synon përfshirjen më të madhe të grave përmes mbështetjes së punëdhënësve në sektor të energjisë, si dhe rritjen e fuqizimin e rrjetit të grave në energji dhe dhënia e çmimit për vende më të mira të punës për gra. Projekti i tretë është financim nga ACFD, ose Institucioni Amerikan i Katalizatorit për Zhvillim, i cili ka për qëllim të nxjerrë financimin e sektorit privat nga Korporata Financiare e Zhvillimit Ndërkombëtar DFC të Shteteve të Bashkuara në Kosovë. Projekti synon të rres përfshirjen e sektorit privat ose plotësojnë objektivat e projektit të rezervave të energjisë dhe atë të zhvillimit të fuqisë punëtore. Projektet e mundshme të mbështetura përmes këtij mekanizmi përfshin gjenerimin e energjisë së ripërtrishme dhe hapje së mundësive për financim për agjend të gjelbër. Granti 200 milion dollar sigurohet nga MCC. Rreth 35 milion dollar do të ndahen nga qeveria e Kosovës, kurse 2 milion do të jetë nga fondi i ACFD-s. Miratimi i programit kompakt duhet të ratifikohet në kuvend dhe të dekretohet nga presidentja e Kosovës.